ishtë shoku kra ishtë partnerës Luizit, Kiara Mermasa. Megi ishtë partnerës shumë vjeqare Luizilit ka kurorzuar dashurin. Në ceremoni ishte prezent dhe dy prej mishve, ose thënë më mirë tashme prej ishmishve të Luizit, të cilët u pa në protagonist se sa a ishte brënda, por që u preashtu angaloja me të dalë a jashtë. Një prej tyre, Mario ka postuar fotografi nga dasma e vajzës e politikanes së njohur Josefina Topalli, duke ruar asaj dhe bashkëshortit çdo gjë të mirë në jetë. E duket se kjo e ka aktivizuar Kiarën, ndekse kanë vërrese në çështje. Minutash, Kiara e ka hequr Mario nga lista e personave që ndjek. Pas dite, Kiara ka lançuar linjën saj të bikinive me 10 modele që mund të blihen online me çmime që variojnë mesatarisht nga 50 në 80 euro.